Duke nisur nga janarje në vijim, ambientet e urgjencës kirurgjikale në qendrën spitalore universitare Nën Tereza do të shërbejnë si urgjencë që pret vetëm pacientët e infektuar me COVID. Kjo urgjencë nuk do të jetë në shërbim të qytetarëve për një afat të pacaktuar, ndërsa bashkë me të edhe shërbimi i imazhërisë në katin 0 do të jetë në shërbim të të prekurve me COVID. Për 5 ditë të javës nga diela në të njëjtë, shërbimi i urgjencës kirurgjikale do të transferohet tek urgjenca e traumës. Ndërsa për 2 ditë të tjera, përkatësisht të premten dhe të shtunën, pacientët që kanë nevojë për këtë shërbim duhet të drejtohen në urgjencën e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi, të njohur si Sanatoriumi. Por mbyllja e urgjencës kirurgjikale në QSUT dhe transferimi i këtij shërbimi në 2 urgjencat e tjera ka shkaktuar një kaos për qytetarët, në kushtet kur informacioni zyrtar mungon. Pacientët dhe qytetarët janë gjendur të papërgatitur përballë kësaj situate. Nga ana tjetër, njëkohësisht me boshatisjen e urgjencës kirurgjikale në QSUT, ka nisur edhe transferimi i pacientëve me COVID nga spitali infektiv COVID-1 drejt strukturës spitalore COVID-3. Vendimi është marrë nga qeveria e cila ka projektuar nisjen e rikonstruksionit të plotë të spitalit infektiv, punimet e të cilit pritet të nisin gjatë muajit janar.